Kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjatë fjalimit të tij në forumin e paqes në Paris tha se Kosova dëshiron normalizim të marrëdhënieve me Serbinë, por shtoi se dialogu mes dy vendeve është dialog për statusin e marrëdhënieve, jo për statusin e Kosovës. Në fjalimin e tij, Kurti përsëriti qëndrimin se marrëveshja përfundimtare në këtë dialog duhet të përfshijë njohjen reciproke. Ai gjithashtu tha se disa vende duhet ta ndryshojnë qëndrimin dhe të ndihmojnë Serbinë të njohë Kosovën, pasi sipas tij Beogradi kërkon konflikte jo bashkëpunim. Kurti deklaroi se paqja dhe siguria në Evropë nuk po rrezikohet vetëm nga Rusia, por edhe nga Serbia, teksa theksoi se Serbia nuk i është bashkuar sanksioneve perëndimore ndaj Rusisë. Friksojmë se Serbia sot nuk është as demokratike as e pavarur, është një regjim udhëzuar nga Kisha Ortodokse dhe dominohet nga Rusia e Putinit, tha kryeministri Kurti.